Numri të prekurve nga COVID-19 në Durrës vijon të jetë i lartë. Megjithatë, mungon informacioni zyrtar në lidhje me institucionet arsimore. Prindrit kanë denoncuar pranë Adrianet se në shkollat nëndvjeçare publike dhe jo publike të qytetit bregdetar ka mësues dhe nxënës të prekur nga virusi. Ndërkaq, në shkollën nëndvjeçare Jusuf Puka, drejtuesja, e cila duhet të ishte karantinuar, është paraqitur në punë, duke shkelur ligjin. Prindrit tregojnë se një ditë më parë është bërë edhe dezinfektimi i disa ambienteve në këtë shkollë, por gjatë këtij procesi nuk janë nxjerrë jashtë shkollës nxënësit dhe mësuesit, duke krijuar konfuzion. Adrianet kërkoi informacion zyrtar pranë zyrës arsimore Durrës në lidhje me numrin e nxënësve dhe mësuesve të infektuar nga virusi, por nuk mori një përgjigje. Ndërsa referuar prindërve, shumë nxënës dhe mësues rezultojnë të prekur nga COVID-19 në shkollat nëndvjeçare të qytetit bregdetar. Ndërkaq, mësuesit mbeten në pritje të urdhrit për të zhvilluar procesin mësimor online.